Deri pak vite më parë në këto ambiente stërviteshin ushtarë ndërsa prej gati një dekade kjo është shkolla ku bëjnë mësim. Nxënësit e lagjes dy lihaxhire në periferitë e Elbasanit. Si të shihet nga pamjet, godina ishte repartit ushtarak nuk ofron asnjë kusht për zhvillim normal të mësimit në shkollën në vjeçare Xhafer Hakani, ku jo vetëm nuk ka internet siç kanë premtuar qeveritarët ta ndër vite, por nuk ka as laborator as palestër dhe madje as banka për të gjithë nxënësit. Shumica e tyre ulen nga tre veta në një bankë ndërkohë që vështirësia për të përqendruar në mësim është më e madhe kur shese në këto ambient nuk ka asnjë kusht minimal për higjienën. Kur muret janë gjithë lagështi dhe ku poshtë këmbëve të nxënësve ka ujë sa herë që bie shi. Laboratorët nuk kemi për të zhvilluar lëndën e fizikës, kimisë apo edhe informatikën. Ka shumë lagështi, ngon groja. Në këtë godinë të përshtatur në shkollë mësojnë 309 nxënës. Jashtë kamerës, drejtoresha e shkollës thotë se është e detyruar që regjistrat e dokumentacionit zyrtar ta marë për ditë në shtëpinë e saj, pasi këtu nuk ka asnjë zyrë për të dhe as sallë mësuesish. Pak vite më parë janë dhënë 20 milion lek për ndërtimin e një godine të re për këta nxënës, por ajo edhe pse është mbaruar, së ndërtuari nuk merret dorëzim sepse firma nuk ka marrë lekët për punën e kryer. Në këto kushte godina që prend nxënësit rri bosh dhe mund të dëmtohet, ndërsa nxënësit vijojnë të mbeten peng i burokracive të bashkisë dhe Ministrisë së Arsimit, që nuk bëjnë të mundur dhënien e parave për firmën ndërtuese. Ndërkohë qindra nxënës në qarkun e Lezhës mësojnë në kushte të papranueshme higjienosanitare, tualete pa ujë, pa dyer, pa çezm dhe me mungesë deri të detergjentëve janë pjesë e përditshmërisë së fëmijëve në disa gjimnaze. Drejtoria e Shëndetit Publik në kontrollet e ushtruara ka evidentuar mungesa që cënojnë shëndetin e nxënësve dhe kolektivit të mësuesve. Një ndër shkollat me problemet më të mëdha është ajo 9-vjeçare Gjergj Kastrioti në qendër të qytetit. Drejtoresha Dila Marku tregon se kërkesat e saj për mirëmbajtje kanë qenë të mëdha, por situata ka mbetur e njëjtë. Në të tilla kushte, kreu i arsimit Bardhok Pulaj thotë se shumë prindër janë ankuar e megjithatë situata paraqitet më e mirë në shkollat e fshatrave sesa në qytet. Drejtoria e Shëndetit Publik në Lezhë para pak ditësh mbylli kopshtin Beslidhja për disa ditë pasi nuk plotësonte kushtet higjienosanitare.